Shkoni dhe arrestoni tani në zyrë ministrin tuaj, në cili e tha me gojën e ti që shkeni ligjin. Pra në qëpë se doni të zbatoni ligjin. Po jo. Mos po pengoni mua Ajrin, se Ajri është i Zotit dhe i ju. Bravo, bravo! Andatë në zotit qërë. Po pengoni ligjin tuaj jo. Bravo. Doni të zbatoni ligjin, zbatoni ligjin të ministri juaj. Shikoni vendimin e ministres. Në qovë se vendimi ministrës thotë, mos dil nga liqeni, unë dal nga liqeni. Mos gënjeni, mashtrusa, mos i përdorni parat e taksave të profesorit tu, që më mbet 1/4 e rogës, ushqeni fëmijët tuaj me rogën time, mos i përdorni për të më dhunuar mua. Ka që po i thëmë? Ku e keni urdhërin? Ku e keni urdhërin? Ku e keni urdhërin e blokimit? Ku e keni urdhën e bllokimit? Shtofshin njerëzit këtu. Shtofshin njerëzit këtu. Sa po bëni? Bravo profesor. Sa po bëni? Jeni është i shqiptarëve. Sa po bëni valla? Po marrë marrë se ti je brenda ai ku truri. Po ti jap të gjitha shpjegimet, janë shumë fare. Çfarë sa i kam unë valla, që ligji këtu është opsion. Ligji këtu zbatohet, jo, ku i do qefi ati? Ligji ka 100.000 nene, zbatoj të 100.000 të orti zotri, bo zbatoj e të 1-2, ato që të duhet 2. Ligji për t'ja fut saatit, zbatohet, t'ja fusim saatit, se saatit, s'ka ku shembron saatit. E kupton? Betoni saati i madhi. Ne duhet të dalin nga liqeni, jo, thot a i. Êshtë e ndaluar, mos prek fillin. Po të fill mor të fill të e mëndje, po qa filli mor? Qa filli, për qa filli me të fjallë?